kush u bë më shumë xheloz kur ti e morë Jonidën për vete? Dhe këtu e kam fjalën, si ja bëre me Olta Dakun? Çto ke të thon? Si ja morë gjysmën aty njeriu? A din se ke të ta thon Oltën, besom thash. Jo, krejt bota po dhe Olta Daku më. Po nuk krejt dhe... bota po dhe ajo. Edhe Olta bre, edhe Olta po. Jo, gjysma është Elvanës, mos ti përzim këtu. Ah, okay. Gjysma ime është Elvana Gjata. Gjysma e gruas time është Elvana Gjata. Do të thënë midis Oltës dhe Elvanës, me kë ke pasur më shumë rivalitet? Me rivalitet me Elvanën s'u kishe, as nuk vjen diskutimi deri aty. Gjysma jemi gjysma, ne ndosëm, i thash e ftoj gjysmën e gruas time me na kurorzu tash, shoqur një herë u bë komplet. Ti menaxhon gjysmën tënde, ajo menaxhon gjysmën e vet. Komplet po. Jo, me Elvanën nuk mbrimë diskutim. Me Oltën ka akoma konflikte. Seriozisht. Me Oltën e kam po. Të rreja jo. Ajo po, kur pjave të më godeta me sanë. Këmë e lezu një SMS të ultës. Seriozisht? Se voni, pikrish për këtë punë. Mos e agravon më shumë luftën, se nuk duat bëjmë unë sebeb, të lutëm. Jo, jo, vazhdo një fani hëndës tash. Olta do, ro borë në Prishtinë. E u gëzumë shumë se s'ka ro shumë këtë dimërë. Kemi probleme e uj. Edhe në postova për gëzimit. Edhe a më thotë kështu. Ti postove dhe bara. Më raft pika ku është martuar shoqja ime. Hajde të mbaroj dimri tash aty. E kjo ishtë atje. Unë i thash, ja qova një foto që sa mirë. Një të merë, gjithaj yllë në një vend të tilë. Pse? Sepse dashuroj, ja pse. Po kjo jetë është pa drejtë. Ajo ka lindër për detë. Olta, të përshëndesim, tani, midis kur të vi momenti që të lindi bebi, keni menduar që mund të ketë rivalitet midis Oltës dhe Elvanës, kush do jetë kumbari, apo situatat të tila me që Elvana ishte në dasëm? Kam përshtypin që kur vjen bebi do ikin gjitha me vrap. Do ikin të gjitha me vrap. Besnik, si do jesh kur vi bebi? E ke menduar që do jesh këshu protektiv mos tap, mos të guxoj njëri ta. Unë jam protektiv shumë. Je protektiv. Jam shumë protektiv, jam shumë i kujdesshëm. Ka një herë kaloj në tepër kujdes te prum, për njerëz e mi që më rrethojnë, atë po besoj që kam me qenë shumë. Po besoj që Olta nuk ka, Olta veç mundet pe orës 10 mëngjes deri në 12 aku, a din kur është qum, a din kur s'është ngarkuar, ma von hiç. Jo, e ka të ndaluar. Elvanës nuk më i thon, s'kam autoritet Elvana për shkak të Jonidës, ma kanë bë me dije të dy ata të punë. Në qoftë se do këtë gjë, do marrësh parasysh këtë gjë. Sa për kumbarën tash të shohim. Nështë edhe kemi gjithë kumbarën, kështu që...